Besa di ju t'ke shku sot se ke marrë vesh janë liru nga 4 vend e punët. Po, unë kam një vit e gjysë që jam parlamentet se bëjmë asi punë. Po. Vetëm batuta, bëjmë si shahna, bëjmë si duhna, po asë në vërtet asë një, se punë fare, zero. Zero. Një muj, një vit, 6 muj që përbëjmë. Që e parlament vënë asi punë? Asi punë. Nështë ka punu 25 vjetë të kalume, po për që të vjetë... Për i këtë të njështë parlamentit që jetë i parlament, jetë dëshmitar që sashtë bëha si punë. Të garantoj se sashtë bëha si punë. Po.